Ilir Xhakolli vijoi turin e takimeve përmbyllëse me banorët e lagjes numër 2 në Pogradec. Ai është ndalur tek bloku i rrugës Rinia, zonë të cilën bashkia Pogradec ka investuar në rikualifikimin urban, duke prekur rrugët, trotuaret, fasadat e pallateve dhe hapësirat e gjelbërta. Modelet e tilla investimi, tha Xhakolli, ne po i shtrim në fshat dhe qytet. Në këtë lagje duhet kemi bërë një investim për mua altrimi tos. Dhe do vazhdojmë në gjitha edhe pjesët e tjera që kanë mbetur pa u bërë, sigurisht, na kanë mbetur vetëm ajo karta e rezidentit edhe tabelat që do t'i vëjmë shumë fit brenda javës. Ne këto 4 vite, unë munduam shumë që ta kalojmë Pogradecin jo vetëm në një turizëm klasik si që ka qenë me vite me radhë, po unë munduam që ta forcojmë atë me turizmin kulturor, po edhe atë sportiv. Pra. Dhe ju e keni parë që në 4 vite që kaluan, gjithë vera ka qenë çdo ditë nga një aktivitet, pa çdo ditë një koncert apo një aktivitet ndryshëm dhe do vazhdojmë edhe si vit për t'i dhënë një jetë më shumë edhe turizmit sportiv edhe liçenor pra. Jemi duke investuar sidomos në infrastrukturë, edhe në kulturë, po edhe në sport, me qëllim që edhe fëmijët tanë kenë mundësinë për të kaluar kohën sa më të kulturuar. Ky është takimi i fundit elektoral i Xhakollit, i cili zgjodhi që mbylljen e fushatës ta bënte lagje më lagje, duke bërë thirrje që të votohet ai dhe Partia Socialiste, ndërsa ditën e diel pogradecarët do t'ju drejtohen kutive të votimit.